Shqipria vion përfajsimin e saj negativ në nivellet më të larta e saj përket korupcionit në Evropë. Si pas e Eurostat që analizoj të dhëna nga 2015 deri në 2021, shqiptare dhe rusët kanë rezultuar me indekset më të përkeshuar të korupcionit në Evropë. Krasimi që përfshiu disa vendet e Evropës dhe të tjera në zhvillim është një indeksi bazuar një kombinim të anketave dhe vlerësimeve të korupcionit nga 13 burimet të ndryshme. Në grafiku në Eurostat rezulton se Shqipria lëpas vetëm rusin në lidhje me perceptimin e lartë mi në sistemi publikë. Për gjatë 2015-2021, Shqipëria ka një përkesim të indeksit të korupcionit edhe në raport me vetën. Eurostat vë në duke se sistemet e efektive të drejtsis janë një parakush për luftën kundër korupcionit. Egziston një mardën një dukshme me disindekset të korupcionit dhe pavarësirë së perceptuar në bisistemin e drejtsis. Vendet me indeks të ullut korupcionit si Danimarka, Filanda po Suedia, ka përshindjet të lartë të vlerësimit nga popullësia në bipavarësine e sistemit të drejtsis. Në të vendet me vlerësime më pak optimistët të sistemi të drejtsis, ka një brapje më të madhe të korupcionit. Eurostat lërson se besimin i institucionet politike është kyqë për demokracit e efektive.